Për shëndetje në zënës të dashur, mirë se po takohemi sërish, për sëri jemi në lëndën njeriut dhe natyra, së bashku do të zhvillojmë njësi në mësimore, nevojat jetësore të gjalesave. Në zënës të dashur, në fund të orës mësimore, nga njësia mësimore nevojat jetësore të gjalesave, në fund të orës, pra, do të jemi në gjendje të kuptojmë nevojat jetësore të organizmave të gjallë. Pra, fjalët kyç, të cilat vazhdimisht gjatë njësisë mësimore, do të përdoren janë gjalles, shtaz, bim. Tani juftoj njështë të keni para vetës librin njërihu dhe natyra, faqe 29 dhe 30. Dëbështrojmë, pra, të gjitha gjalesat, lindin, marin frym, ushehen, levizin, riprodohen, rriten, zhvillohen, dhe në fund vdesin. Pra, kryen ciklin jetësor. Në organizmat e gjallë, bën pjesë. Bimet, shtazët, njeriu. Tani të shofim karakteristikat në mënyrë të veçantë për bimët, shtazët dhe njeriun. Filojmë nga bimët. Bimët e kryojnë vetë në gjethet e tyre ushimin e nevojshëm. Kryimin e ushimit në gjethet e bëjnë vetëm në pranin e dritës së djelit, të ujit dhe ajrit. Bimët ujin e marrin nga toka për mes rënjeve. Tani të shofim karakteristikat e shtazëve. Pra, shtazët, si se bimet, ashtu edhe shtazët marrin frim. Ato marrin frim nga zgavra e cila ndodhet në turi ose në shqep. Shtazët pin uj, por për të gjetur ujin, ato duhet të levizin, por edhe për ushim, ato duhet të bëjnë të njëjtë në gjë. Pra, të levizin, dhe të kërkojnë atë. tani të shofim karakteristikat e njerëzve dhe nevojat e tyre. Njeri u, po ashtu, ka nevoj për ajnë, uj dhe ushqim. Ajnë merë frimë për mes dy zgavrave që i quajmë zgavrat e hundës. Njerëzit për të ushqyrë shfridzojnë produktet e bimeve dhe kafshëve. Pra, kjo ishte karakteristika për njerëzit dhe pamë nevojat e tyre. Pra, të dashën në zënës, nga jo që mësuam sot, kuptuam se organizmat e gjallë kanë edhe nevojat e tyre jetësore. Ndër ato më kërësore ishin uji, ajri dhe ushimi. Pra, këto janë tri nevoja kërësore, si kurse përbimet, ashtu edhe për shtazët por edhe për njerëzit. Në zëmës të dashur, kjo ishte njësia për sad, shpresoj t'ju ketë përqyër, miru t'a kofshim në njësia në radhës.